Gjithçka që ai bën është të fitojë medalje të arta. Kalip Dressel kap të artën e tetë me ekipin e stafetës të notit në Shtetet e Bashkuara. Kalip Dressel prej ku murin dhe bërtiti me triumf, ai hodhi krushte në ajër dhe lavdëroi tifozët amerikanë gjatë një xhiro fitore. Me pas, më në fund ai gjeti familjen e tij dhe i dha gruas dhe djalit të tij për qafime dhe puthje festive. Dressel e një maje në një podiumi olimpik, vetëm me një karrierë, vetëm me dekorata si veteran një ekipi të rinj të notit të meshkujve të Shteteve Bashkuara. Dressel ashtu një tjetër fitore në stafet në listën e tij të gjatë të shtunën Brama, duke ankoruar një katërshe fituese në 4 herë 100 metra stili lir, ndërsa amerikanët në poshtën rivalet australian dhe kinezët. Stafetat janë më të veçanta, për qënë të sinqerë të Dressel, pra të bësh atë me këta djemë, ka qenë fantastike. Më kthej tek ari imi parë, më të vërtet nuk plaket. Vërtet e veçantë që ndimin në podium me këta djemë që shikojnë nga ngritja e flamurit, unë jam jashtëzakonisht krenar për ta, më lehtësoj punën, po ish ylli i Hawaii State Hunter Armstrong notoj me një kënd në herën e tretë dhe ndarja e tij ishte 46.75 sekonda për të vendosur sprintin e madh finalës të Dresselit dhe të arritin që të ishin në murën e fitores. Pa dyshim që nuk e prisja të Armstrong, duke parë kohën e tij sa po hyre, do t'jap gjithë trupit në shpirtin tim për këtë djemë. Me dia që duhet të jetë çelebi gjithçka që kisha, kështu që isha i lumtur që arrita ta kryej punën time. Një Dressel emocional për titin nga ujë dhe më pas doli përsëri, ai ngriti 2 kurse të lartë me ajër me kënaqësi para se të ngritej për të pranuar medaljen e fundit të artë të vendosur rreth qafës së tij. Ai mbajti shokun e skuadrës Hunter Armstrong një përqafim të gjatë pasi Armstrong lëtoi me garën më të shpejt në këtë Giro. A i ka ditlinjen e ti të 28 me 16 gusht, Amerikanët të bën një Giro rreth Parisit, La Défense Arena, duke fruar top 5 fansa dhe përqafime pikërisht në këtë garë. Është vërtet e veçantë, krijimi i skuadrës për balti dhe nga fitimi një medalje të artë, thjesht duke kontrolluar kutitë e vogla i kur që nuk do kisha menduar që të krijoja gjatë gjithë karrierës time, tha Dressel. Por kjo është një ngjarje vërtet e veçantë sonte.